Komisioni i Medias u zhndërrua sot në një skenë debati të ashpër mes dy pjesëve të Partisë Demokratike. Deputetëve demokratë drejtuar nga Sali Berisha e Gazmend Bardhi e deputetëve drejtuar nga Lulzim Basha. Dhe kjo është tur. Pikë mikrofonin tani. Po shoben e Ram, dukur. Citet njëri për 45000 euro këtu trapo. Pikë mikrofonin. Tur se je dhe zon. Pikë mikrofonin këtu trapo. Ti shëmbesh ne. Grizërin për komisionin gjyqësor. Shkaku bo vendimi Flutur Açkës, kryetares të Komisionit të Medias, për zhvilluar mbledhjen fizikisht, në një kohë që opozita ka paralajmëruar se do të bllokojë çdo mbledhje të parlamentit. Flamur Noka e Gazmend Bardhi kërkuan zonjës Açka të ndërpresë mbledhjen e komisionit e të ngrejë zërin për të drejtat e opozitës, siç është mbledhja e komisionit vetimor. Debati mes Gazmend Bardhit e Flamur Nokës në njërën anë, e Flutur Açkës e Merita Pakiut në anën tjetër, vazhdoi për disa minuta, derisa Noka hoqi mikrofonat e kryetarja e komisionit Flutur Açka e mbylli mbledhjen. Gjatë debatit në komision, Bardhi u kujdes të vinte në dukje se nuk ka asnjë kritik për deputetët demokrat, por ai akuzoi ashpër Lulzim Bashën, i cili sipas tij po i shërben interesave të kryeministit Edi Rama. Dhe një zagar që ka shqit interesat demokratëve, e këni tërë që shko nga brapa, të këni tërë që shko nga brapa, një zagar që ka shqit interesat demokratëve. Kryetarja e Komisionit Medias, Flutur Açka, në përfundim të debatit, shpjegoi se ajo mbështet kërkesat e kolegëve demokrat për komisionet hetimore, por mendon ndryshe nga ta për mënyrën se si bëhet opozita në parlament. Dhe sot përballem me një, po them, përplasje, keq kuptim me kolegët e mi, të cilët mendojnë se ne duhet ta mbajmë në kaos parlamentin. Personalisht e shoh si një gest jo të mirë dhe jashtë detyrës time si deputete që të dalin në rrugë, në korridore, të përtas në korridore, qoftë në komisione dhe të mos bëj detyrën time të tregoj shqiptarve se ku e ka plagën kjo qeveri. Demokratia Flutur Açka ishte vetmja që tentoi të zhvillonte mbledhjen në sallën e komisionit. Të gjitha komisionet e drejtuara nga socialistët u zhvilluan online për të shmangur përplasjet me opozitën. Jo, nuk kam çfarë të bëj, nuk mund të drejtoj pa u lëkuar kërkesat e opozitës.